Përfaqësuesit e GIS, financuesi kryesor për projektin e trajtimit të mbetjeve, pritet të mbrinë në bashkinë e qytetit të Vlorës, së bashku me përfaqësuesit e Ministrisë së Linjës, në një kontakt me bashkinë e qytetit, ku do të inspektojnë nga afër vendin ku do të vendoset landfilli për trajtimin e mbetjeve. Për kreun e bashkisë Dritan Leli, kjo është sfida e radhës. Por sfida jonë e radhës është impianti i trajtimit ose landfilli i Sherishtës. Brenda kësaj jave do të jenë në bashkinë e Vlorës, në kontakt me stafin e bashkisë të Vlorës, përfaqësuesit e GIZ-it, që është një nga financuesit më të mëdhenj të këtij projekti të jashtëzakonshëm, bashkë me përfaqësuesit e Ministrisë së Linjës dhe të bashkisë së Vlorës sigurisht, për inspektimin e vendit ku do të vendoset impianti i ri. Te zgjedhja e procedurave për kryebashkiakun Leli është e justifikueshme për projekte që kapin vlera madhore, mbi 20 milion euro, sikurse është landfilli i Sherishtës. Shumë shpejt do të jemi në fillesat e një investimi të ri, ka nënvizuar kreu i bashkisë. Bashkia Vlorës, që në momentin e parë që unë u zgjodha kryetar bashkie, ka bërë në kohë urgjente të gjithë dokumentacionin e nevojshëm që ne ta fitonim një projekt kaq të rëndësishëm. Dhe pavarësisht ngadalësisë, burokracia e dokumentacionit për projekte që kapin vlera mbi 20 milion euro sigurisht ka ritmin e vet të vlerësimit të punëve dhe besoj që shumë shpejt do të jemi në fillesat e një investimi të rëndësishëm për një gangren kaq të madhe ky qytet ka mbi shpinë. Zgjidhja e problematikës së mbetjeve urbane ka qenë një premtim i dhënë nga kreu i bashkisë gjatë fushatës elektorale, premtim që sipas tij është mbajtur për mosdhjegjen tashmë të mbetjeve dhe do të mbahet edhe në realizimin e projektit në Sherisht. Sigurisht këtu mbas nesh është një gangrenë e qytetit e cila prej vitesh, prej nuk e di se sa vitesh, është vazhdon që të jetë një nga problemet e mëdha dhe të jashtëzakonshme që ky qytet mbart në brendësitë të tij. Ka qenë një nga premtimet e mia elektorale që plerat mos të digjeshin më, dhe ja ku jemi sot dhe prej shumë kohësh që nga momenti që u vendos ky standard i ri që plerat mos të digjen dhe plerat nuk digjen më, për të ndotur ajrin, për të dëmtuar shëndetin e fëmijëve. Landfilli i mbetjeve urbane me kapacitet përpunues prej 350.000 ton mbetjesh do të zgjidhë përfundimisht problemin e trajtimit të plerave në zonën turistike. Projekti landfilli do të kushtojë mbi 20 milion euro, të cilat janë për ndërtimin e të gjithë infrastrukturës, që nga mbledhja e ndarja e mbetjeve në burim, transportim dhe trajtim në landfillin e mbetjeve. Landfilli do ndërtohet në zonën e Sherishtës dhe do të sigurojë lëndën e parë për industrinë e riciklimit pas ndarjes së mbetjeve në burim.